Krye bashkja ku e Rion Veliaj dhe rektore e Kolegjit e Europës, Federica Mogherini, në nëshkruan këtë të hënë marveshën për të parin kampus jash bashkimit europian, duke i hapur dyërt njëkosisht edhe për studentës shqiptar. Bashkë me Federica, ne japim form një pjeset qytetit që është këj kubi i Kolegjit e Europës. Me shpresën që pasaj këj kubi do japim form qytetit. Edhe unë besoj që kjo është sinergjia fantastiki që kemi në këtë, në këtë qytet i bëjmë punët me dashuri, i bëjmë punët jo për zjedet e arqme, i bëjmë punët për gjeneratën e arqme. Ndërsa Mogherini njoftoj hapin e aplikimeve për vitin e artë shumë akademik për studentët që do të studioj në Universitetin Europian të Bryshqit në kampusin e Tiranës. Do tjetë një mundësi e për të silë këtu ka që shumë të rinë nga mbare Europa dhe për të i saj, për të njohur me qytetin, për tjetuar në këtë qytet, por edhe për të përjetuar eksperiencen që ofron gjalleria e qytetit të tiranës. Me zi presë të jemë këtu thue se për herë me ekipin dhe për të bërë këtë projekt të rritet, që do të kultivoj jo vetëm një e të rinjve të Europës, por edhe do të ndryshoj ata. Ajo bëri të ditur gjithashtu se filimish do të nisin studime 31 student e më pas kënumër do të vjoj gjithë e në rritje.